Mbrëma të dashur ndjekës të mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të komentuar ngjarjen më të fundit që ka ndodhur në shtëpinë e Big Brotherit. Eliona Binjakaj është banorja që e ka lënë shtëpinë për një periudhë kohore, pasi që nuk është në gjendje të mirë shëndetësore dhe nga produksioni e kanë transportuar drejt Spitalit Amerikan në Prishtinë. Nga informacione që unë arrita të interesohem deri në momentin që Alaudini e dha lajmin e madh që Eliona nuk është brenda shtëpisë dhe që do të kthehet me patjetër brenda Prime-it, arrita të kuptoj që Eliona ka patur shqetësime, normalisht mbyllja brenda asaj shtëpie, stresi që kalojnë banorët brenda asaj shtëpie, mërzitja që Eliona e ka brenda në shpirt pasi që festoi ditëlindjen pa familjen, ka patur shqetësime të tensionit edhe ka patur stres. Por gjendja shëndetësore e saj është shumë e mirë, ajo do të kthehet fuqishëm brenda shtëpisë së Big Brotherit, vetëm ka shkuar që të bën disa ekzaminime brenda të bën disa ekzaminime në spital, por nga informacionet që kam siguruar, nuk është asnjë gjë serioze, brenda Prime-it do të kthehet përsëri, është gjithçka në rregull, vetëm është stresi i mbledhur shpirtërisht për muaj me radhë.